Olsi, këto dy skuadra kanë qenë gjithmonë jashtë parashikimeve të këtij botërori. Askush nuk e parashikonte që do të shkonin deri në këtë fazë. Dhe të të kërkoj një parashikim se cila do të jetë fituesja e sfidës së sotme, më duket edhe mua e çuditshme sepse gjithmonë kanë patur surpriza dhe mund të kemi një surprizë. Po, si e shef formën e këtyre dy skuadrave që vinë sot në përballje? E Kroacisë dhe të Marokut. Po, si çdo fillim e ka një fund edhe tani botërori po i vjen fundi. Edhe po ta shohësh edhe skuadrat janë shumë të lodhura, sepse është një maraton e gjatë dhe kanë bërë 6-7 ndeshje për arkun kohor prej 20 ditësh. Kështu që do jetë një ndeshje ku do ato do japin dhe bateritë e fundit, fuqitë e fundit që kanë, domethënë edhe pse do shoh dy skuadra të shtrydhura në aspektin fizik. Po, a do të kenë motivimin e mjaftueshëm këto dy skuadra lojtarët, se është ndryshe kur luan për finale dhe ndryshe kur luan për vendin e tretë. Sigurisht e shoh Marokun si më të motivuar për të marrë një çmim si vendi i tretë dhe është një diçka e jashtëzakonshme për një nacionale si Maroku të bëjë një histori siç është pjesë e tretë e botës. Ndërsa Kroacia deri diku nuk ishte shumë surprizë sepse Kroacia ka shumë cilësi, Kroacia ka shumë lojtarë jashtëzakonshëm që i japin tonin ligave më të mira të Europës. Është ndeshje shumë e ekuilibruar do thoja, edhe shpresoj që të fitojë Kroacia sepse si Ballkanas si jemi bëjmë tifo për Kroacinë.